Aktualisht në urgjencën e Fierit janë paraqitur deri tani 11 pacient me shenja të lehta të intoksikimit që referohen ata nga emetimi i gazeve që por ne nuk dimë të themi të dhënat të sakta. Deri tani menaxhimi i situatës po realizohet duke i parë nga mjekët që janë në urgjencë, duke marrë analizat përkatëse, duke dhënë ndihmën e parë. Nuk paraqet asnjëri deri tani gjendje të rënda problematike për jetën. Vazhdojmë dhe shikojmë deri në fund të ditës. Ju thoni nuk e kuptoni se çfarë mund të ketë ndodhur. Ata nuk e dinë. Nga simptomat, keni një, le të themi, jo, edhe absolutisht, sepse paraqitet shenja të leta të irritimit, skuqit, prurit, edema të leta të larynxit, po jo problematike riskuese për jetën. Pastaj do interesuar pastaj te vendi i punës, nëse ka pas probleme. Do ndodhen në spital apo vin marrin mjekin dhe largojnë. Po sa kanë ardhur. Tani është momenti i parë. Tani sa po kompletojnë me analiza nga puna, me kanë ardhur me rrobat e punës. Dakor, ju falenderoj. Faleminderit. Mirpafaqe.